ajo që farë kemi breng në veçanti edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, është fakti që ikja e trurit ka prekur edhe një numër të madh të elitës sonë intelektuale e profesionale. Diku po thuaj se gjysma e atyre në Republikën e Shqipërisë tazëm, që fitojnë nga 1.000 deri në 1.400 euro në muaj, janë të gatshëm për të paketuar valizhet e tyre dhe për të ikur. Ndërka që në anën tjetër, për të kthyeret në Republikën e Shqipërisë me një titull akademik ose profesional, ngelet i vështirë reintegrimi, sidomos në sektorin publik, i cili pavarësisht përmirësimeve të bëra, sidomos me ligjin në punësve civil, vazhdon të jetë thellësisht i dominuar nga nepotizmi. E në këtë aspekt besojmë që një kulturë e re e qeverisjes, një politikë bërje e cila ka interesin e përgjithshëm në epicendër, e cila e kthen edhe idealin edhe moralin në shtet ndërtim demokratik e në zhvillim socioekonomik, mund të kthej shpresën që emigrimin të zëvendësoj me punësim në vendlinje. Në Republikën e Shqipërisë, arsimimi profesional nuk është se ka pasur sukses. Kanë çaluar politikat ekonomike dhe sidomos biznesi shqiptar, por ne besojmë që duhet të ketë ndryshime në mënyrë që të kemi një koordinim më të mirë mes qeverisë, sektorit privat dhe instituteve arsimore, që i afrojnë më shumë nevojat e tregut me programet mësimore, edhe gjithashtu do të bënte përgjegjës biznesin mbi hedhniku që ekziston me speshës që ai mbart aktualisht dhe potencialit që kanë këtë fushë, por edhe marrveshje me vendet pritëse për të dekurajuar, le të themi, ikjen e trurit.